Unë Ibrahim Rugovën nuk e kom njoft, nuk kom naj respekt për to, po nuk kom as shka thom ma tepër se sa ka thonë i madhi Adem Demaçi për Ibrahim Rugovën. Kjo është komenti jem. Kalojmë tek foto tjetër. Albin Kurti? Për Albin Kurtin, shka kom me thonë, Albini atë moment që o dalë prej burgit, nëse qytetarëve të Kosovës nuk ju kujtohet, po jau kujton që ky Zeqir Haxhia, nigone deklaratën e tij në shka thot në momentin kur del prej burgit edhe shkel në tokën e Kosovës. Thot, nuk është mirë mi ju gëzu lirimit tam. Edhe që kaq kom koment për Albin Kurtin. Shohim foto tjera. Hashim Thaçi. Hashim Thaçi, respekt në maksimum, njeri që mrrini me bo marrëveshjen e Rambujesë, që mrrini n'marrëveshje të Rambujesë me nxerr edhe ushtrinë e Kosovës, të me kënë në atë kohë, po që mrrini me nxerr një pikë shumë të rëndësishme, që nuk e diskutojnë sot asnjë prej njerëzve, ato me u deklaru populli Kosovës mrena 3 vjetë me votë lirë, a don m'u shkëput prej Jugosllavisë flliqt ajo, që ato e ka mrrinë që ky burrë. Edhe e ka shpallë pavarësinë e vendit, edhe që, tu, që kjo infrastrukturë e madhe, e mirë, e keqe, e vogël, qysh dujnë, le ta shpjegojnë qytetarët e Kosovës, po nën administrimin e tij jo bëhe. Po, Respekt maksimal. Shohim edhe foton e fundit, është Ramush Haradinaj. Për Ramushin, unë e thom, mos t'i shkon ky, nashta s'ishim çliru që. Pasha Zotin, une kom qatë bindje. Nashta nuk o kështu. Nashta na kish gjetë i modhi Zot një rrugë tjetër.